Gershon, huh? My little mom. Kemi dorëzuar një detyrë shumë të rëndësishme. Kemi dhënë dorë patet e pjesë islame për të mandaturë që këti. Gjithashtu, kemi dhënë dorë edhe fatet e punës tënde shumë të vyrë që të bësh edhe për fatet e adheut. Sepse ne nuk i ndajmë fenë dhe adheun, adheun dhe fenë. Unë të uroj punë të mbarë, pas suksetën dhe të rëndë tënde dhe Zotit bekuafë. Betohem në emrët Allahut se do zbatoj me besnikëri e me përkushtim urdhët e islamit. Do të punoj me ndërgjegjet plot islame për lartësimin e fesë Allahut. Do të zbatoj me përpikmëri statutin dhe rregullorin e komunitetit musliman. Dhe do të punoj me ngulm për forcimin e ndjenjës kombëtare e atë dhe dashurisë ndër muslimanët e Republikës së Shqipërisë. Allahu më ndihmoft. Betohem, Allahu më ndihmoft. Amin. Shërbimin tim ndaj këtyre qindra mira besimtarve e vlerësoj si parsor dhe të paqëmuar. Unë zëtohem para Allahut dhe ju të gjithve që do të punoj me sinceritet, devotshmëri dhe përkushtim që komuniteti musliman i Shqipërisë të vazhdoj të luaj rolin e ti të rëndësishëm dhe të përfaqësoj me dinjitet musliman i Shqiptar brenda dhe jashtë vendit. Në bashkëpunim të ngusht me të gjitha institucionet shtetërore, Shqiptare dhe të gjitha komunitetet fetare në vend, do të vazhdojmë të punojmë me dedikim që na karakterizon për të promovuar vlerat tona të përbashkëta dhe të përquar dhe për të përquar brezave të arshëm bukuritë e pafundme të besimit. Do të punojmë gjithashtu për të ndarë nesër me familjen evropiane, modelin dhe shembull i përkryer të harmonisë dhe mirëkuptimit ndërfetar që na karakterizon ne si popull shqiptar në përgjithësi, por edhe si besimtar musliman në veçanti. Lutem Allahun e madhëruar që të na japë sukses dhe të japë mirësi e begati mbar popull shqiptar kudo që ndodhet. Paqja e bekimi i Zotit qofshin mbi të gjithë ju. Allahu e bekoft Shqipërinë. Ju faleminderit.